Kjo dashuri, kaq e furishme, kaq e njom, kaq e butë, kaq e dëshpëruar. Kjo dashuri, e bukur si dita, e vrazhd si moti, kur moti ish i keq. Kjo dashuri, kaq e vërtet, kjo dashuri, kaq e bukur, kaq e lumtur, kaq gazmore, kaq hokatare, e drishme nga frika si një fëmijë në terr, e sigurt në vetvete, si një bur i qetë në zemrën e natës. Kjo dashuri që i frikson të tjerët, që i bën të flasin, që i bën të zverdhen nga frika. Kjo dashuri e spionuar, sepse ne e spiononim të përndjekur, plagosur, shkelur, vrar, mohuar, harruar. Sepse ne kemi përndjekur, plagosur, shkelur, vrar, mohuar, harruar. Kjo dashuri e tërësishme, ende i gjallë, e përndjelur, është e jotja, është e imja, ka qenë ajo që ka qenë, gjithmonë e re, e që nuk ka ndryshuar kur, e vërtet si bima, e përpëlisme si një zog, e nxehtë, e gjallë si vera, edhe ne mundim që të dy të shkojmë e të rikthehemi, ne mundim të harojmë, të rizgjohemi, të vuajmë, të plakemi, duke ndëruar vdekjen, të zgjohemi e të buzëqeshim, të rinohemi. Dashuria jonë është atje, kryeneqe si një mushk, e gjallë si dëshira, mizore si kujtesa, butalle si qaravitjet e t'lira, e ftohtë si mermeri, e bukur si dita, e dobët si një fëmijë që vështron duke buzëqeshur, e flet pa ditur as një fjalë. E unë në ankth dëgjoj e thëras për ty, thëras për mua, të përgjërohem, për ty, për mua, për të gjithë ata që dashurohen dhe që janë të dashuruar. Po, unë thëras për ty, për mua, për të gjithë të tjerët, të cilët nuk e njoh. Ndalu atje ku je, atje ku ka qenë herë e parë, ndalu mos lëviz, mos shko. Ne që jemi të dashuruar, ne që kemi haruar, ti mos haro. Nuk kishim veshteje, askënd mi fytyrën e tokës, mos na lër të bëhemi të akut. Edhe pse shumë larg, përgjithmonë, nuk ka rëndësi se ku, jep na ndonjë shenjë se je në jetë. Shumë më vonë në skajet e një zabeli, në pyllin e kujtesës, edhe ngreu pa pritmas në këmbë, zgjati duar drejt nesh, dhe na shpëto.